Cila erdhi e para, veza apo pula? Po pula me veza s'ka. Po pula nga kamer. Pula nga veza. Po veza? Nuk di më. Po pse me loja? Apo e izan duke ngron? Kaj gjit, kaj pula. Pula. Se pula? Po pula veza. Po pula si erdhi? Mbina zoti. Veza. Se veza? Zita shpjegoj për veza. Për si bashkësarve është gjithë një substanca që veze ka, pulës i ka. Ka të shi zita shpjegoj se duhet për qenë ekspert i fushës. E talë një bëdhë me nëjtje dhe A të duja bashkë një ka. Ka daci. Po veza, pula po vezën, veza po pulën. Po e para cila ka arë? Veza, veza pora. Po vezën kush e bërë? O shpik nga insektet. Pula veza pulën. Pa mirë, si mund të vi veza duke të arë dhe para veza? Tani, si veza, si pula njësoj është. Si ka arë dhe para? Pa, pula. Nga ka arë pula? Nga veza. Po veza? Nga pula, shatë të dhe mina. A se ka gjithë asë mjëtë.